E dona, mirë brama, mirë se vjenë prive. Mirë brama, më bresa, mirë se vjenë. Knatësi për mu me pas një ikon të muzikës shqiptare që shqete. Tregona, qa ka tre në jetën të ndaj, kove të fundit? Treja ka plot. Unë vazhdoj do me thonë me punu, me projekte, me këngë treja, me prezentime të ndryshme gjithandej ku ka shqiptar. Po mundu na me majtë këgja mirë. Okej, okay, me koncertet që ki fund? Mirë, nuk është keq. Okej, okay. A është halo alatëshme? A... Po tash... A shion? A ki prapë, se prapë stres edhe mas keq të në vitët? Përgjithsia gjithmonë është prezent, edhe se punën e marrë me shumë përgjithsi edhe du me që dirim fonda shtu qysh unë e kam dëshirë, ndështa që kjo është edhe arsyja që më kam bajtë në skenë gjithë këtyre viteve. Është e lodhshme, kuptot se nuk ka punë që s'ka lodhje, po kur e punën me shumë dashni, nuk i shumë vullnet, edhe lodhjen e te i kalon. Po kalojmë i këpërgjit 5 data që ma të rëndësishme tjetës të ande, po ndalimi të data e parë fillimisht, 7 orë 1986, fillimet e ngjizimit të kongëve të para, do me thonë, gjatë qësaj periude. Kur më the që duhet 5 data, mi gjithë, një herë pata fështirë, fështirë se gjatë gjithë jetës, atë shumë ka data edhe ngjarje shumë të rëndësishme një jetën temë, so e kisha fështirë mi për gjithë 5 data, kështu duken 5 data e të letë, po ma ndej kur... është kogja fështirë. Nalësh edhe me analizu edhe mi për gjithë, është kogja pak fështirë. Po e filloj, do me thonë, për vitit 1986, në 7 orë, unë atëherë hinë edhe në klasë të parë, një më kujtojtë shumë mirë, më pregaditi mami edhe dorë për dorë me babin, ka sheshi tashmë edhe shkum në radio-televizionin e Prishtinës, ku në priti aty profesoresha Pranvera Badivuku, unë isha fëmi, te për e ljumë të në egzume, që isha në radio, ishte një loj audicioni për pjesmarje në akorde, i kënduva aty disa këngu, takum me shumë figurat e reja për mu, edhe mas një ave në lejmërun se veç jam njëra ndër të përzgjedhurat për pjesmare në akorde të Kosovës. Jemi knaqë, kemi kalu te për mirë, jam kujtime që nuk harohen asë njëherë, në atë vitë kanë fitus të akordeve kanë qenë Dembelat e Stambolit, dy vëlezërit më shtemi Arditi edhe Astrid Stafaj. Po dalim të data e dytë që është 10 orë vitin 1994, pjesëmarrë janë në festivalin e RTSH-s. Kjo metët, nështë apse edhe këtu ka qenë mas një pauze ose një periude prej akordeve të Kosovës, unë veç u rita, isha 14 vjeqare, kështu me 7 isha ako gjatë, si sa dhe dhe mos jo mritë. Ishte një përjetim që se harroj asë një herë. Pse se harroj se gjanat të cilat i përjetoni që janë përjetë por ato mbetën të pa harrume dhe të pa përsëritve. Ka qenë njëra vetme që ti ke mujtë me e shfaqë talentin tanë, ose ke mujtë me u promovu, ka qenë festivali këngës në radio-televizion. Vështërësit asoj kohë, periuda, kote fështira, rrugëtimi dheri atje, njërë ilegale, se me i kemi shku ilegalisht atje. Dhe përtimi dheri në Tiranë, nuk ka qenë një rrugë e lehtë, nuk ka qenë një rrugë këgja fështirë. Ma ndej pjesëmarja atje me figura që ndështa në unë isha rritë me ata artista që këshëm pasë ndërmi po vetëm në televizion, të indrejqë ato antenat të shpia, edhe unë e përgjeda si debutant jam e sukseshme festivalit. Ishte një përjetim shumë interesant edhe metët njërin dërkujtimet ma të bukra për mu. Cilin prej projekteve unë e prom, që mu informu halë ma shumë këmi një tube dhe njarë i kom dëgju krejt kongë të tua, edhe mu i me dhëmë që 80% i kom ditë për menjsh, po për atë periud cilin e kështë e vequ? Kongët e tua, se cila kongë është historinë veti, përjetim veti, kujtimet bukra, edhe shumë fështirë mi ndo kongët, unë e kom problem, ta sot pëm ditë për ditë, zdua heqë, burgjit dashurisë, simpatia, gjenerata ime,
djali Kosovës, romanca, janë këngë që janë shumë këngë. Edhe janë hala relevante edhe po, sad. Edhe mi kërkojnë hala, edhe në dëgjojnë edhe... Qka për mëndon për industrinë e muzikës tash, kove të fundit? Që po do këtë në sytë to? Këngë të reja, këngëtarë të ri? Ka, ka projektet mira, ka prurjet bukra, dhe me thonë, ka artista, sot, unë ja u kam lakmin, se sot për me dëpërtu edhe për me sjell diçka të bukur është shumë, shumë e lehtë se në kohën tonë. Tash kur po them kohën tonë, po them ka dalë. Nëse është edhe shumë shumë madje, po. Po, vërtet na kemi kaluar një periudhë shumë të vështirë se gjenerata e juaj që na jam kemi shumë për lakmin. Po tash është edhe konkurenca shumë e madhe, se tash krejt kem mundësi. Tash mundesh me zgjedh. Apo donë mirë, apo donë tashmë, këtë në varet prej shijes të vetë njeriu që ka donë me ndëgju. Okay. Mu, kur diçka nuk më pëlqen, nuk mirë ma nuk ndëgjoj edhe ndëgjoj edhe këndoj ose knashtam diçka që ka mu më pëlqen. Kalojmë tek data tjetër, që në fakt i ke përfshi dy data me një datë. Se s'ke mujtë me ndoa, 14 korekt, 2011, lindja e vajzës dhe 23 shkurt 2016, lindja e djalit. Ti tregoj edhe dit. 14 korrik, dite ajte, është dita kur m'ka lindë vajza e mdoa. Të me thonë është, po, njërin dër përjetimet ma të mira njët që ko mujtë me përjetu. Diçka krejt e re, e pa përjetume, një krije se vogël ofërteje, që ti se ke po kur, po në moment një dashni aqe madhe për to sa 3 vjetë mbresa nuk kom këndu. Kom pushu për 3 vjetë, mas një punës shumë vjeqare, pun, lodhje. Vendosa me rritë vajzën ashtu në qetësi, kom jetu për 5 vjetë në periferit Prishtines, në vilën në Bërnisë që e ka, edhe e kom shiju të të thëtë rritjen e doas. Doas tash 12 vjeqe, tash imë 13 vjetë, është rritë, sa unë, një vajzë shumë e talentume, po a do të merët me muzikë nuk e di. Po të që ka talent për muzikë? Talent ka, po e sho, shpeshere dhe bisedojna, po nuk e ka vullnetin që kemi pasna. Jo. Okay. Nështë ta ka edhe naj dëshirë tjetër, zbërme a... Nuk e di tash, ajo ndronë që të ketë në të ardhme një biznes të vetin, tash nuk e di ku do të përcaktot. Wow, biznesmene me e, që ka që pak vjetë. Sigurisht, une, një kompani, thot, do të kemë timën, mu do të më ketë krah. Unë e të ta në pështes. Po për djalin, so ka ndryshu jeta? Se ta që për vajzën e ndalë edhe s'ke këndu 3 vjetë, këta është me u fokusu në qenërit nën. Po për djalin? Mi i parë ishë një farforme si një lëj eksperimenti. E në fëmin e dytë veshpja mërë shëdorën. Kështu që kërë më lindi nuri, u gëzum shumë normal, edhe do asë ju bëhë një vla. Mas një pauze, dhe më thënë se i kanë 5 vjetë kështu diferencë. Prap ishte përjetimi, nuk diskutohet i njejtë, dhe djali është jashtë zakonisht i lidhur me mu. Por, përdalem prej vajzës, pas lindjes djalit, kom fillu mas një muje me njëherë punës. Para se me vazhdu edhe me datën e fundit, po të ftoj me zgjedh njënën prej pijeve të frutit. Ki të li fare, vë zgjedh. Unë më brej sa nuk pi lëngje, po okay. Nuk ta këthej. Okay. Unë azën, korë. Cilëm për zgjedh. Atëhere, po e marë vishnjen. Vishnja, okej. Urdroni, të guftë mirë. Shumë fajnë dhe. Së s'po përnë gjë edhe unë? S'po di qëtu cila qëla nuk zgedhe fartë. Po mënona me rujtë vetën, mos me shtu pesh. Për pesh e ki fjallën, a? Po shëqerë më pak. Sa, shumë mirë po duke është, po të fërsa. Falimderit, po pi ujë ma shumë. Okej, edhe ma e shëndechme. Me ujë, me fruta, po. Qëtu për të kontrolloj. Po dhe kjo është shumë healthy, në qëra fjalla. Po, okej, s'po dyshaj, gëzuar. Cheers. Atër, do ata e fundit që e këtë gjithë, është 31 djetori viti i ri. Edhe që ka pas ma ndryshës që këtë viti i ri si pas te se sa vitev, prej vitev të kalune? Une e zgjodha 31 djetorin, se është datë e cila neve familjarisht na ka bashku në një përmbyllje të vitit qofti mbushur me suksese ose pa to. Edhepse
Na sot motrat edhe vllau, të gjithë I kemi familje tona, po gjithmonë ndajmë e rezervojmë këtë datë për mi haru të gjitha edhe me festu bashkë. Zakonisht 31 djetori është datë që ne jemi dikun, une me Miloti, po nëse jemi dikun afër, kemi me këndu, atëherë mbledhemi shumë aherët, e shfridzojmë atë festën gjatë ditës, po ka dhe vite do të thotë që nuk këndojmë, jemi në shpe edhe me të vërtet knaqe. Okej, bukur. Për me përmbyllë krajt, nga të regon qa ka, qa po prejse me publiku e dona së fundëme? Unë I kom bo do kanë këtë reja. Sa që ke punu, po? Po, kena punu. Një nëse dhe ja kemi realizu videoklipin, kanë me të dhe do gjona thjeshta për me u finalizu. Por para sezonës të verës jam pak në pikë pytje, jemi pak me ekipën tonë, sa do t'i lansojmë para sezonit të verës, ama sezonës të verës. Me rëndësi është që projekte të rera ka. Punë të re ka, këngë të mira do t'ketë, edhe tash na pret një punë. Po, një verë me shumë suksese, po edhe vitet tjera në vazhdim. Po gjithsesi, para se marrë vitet e tjera, po besoj që na shijem prapë, edhe të faleminderit shumë që ishe sonte. Faleminderit, faleminderit për ftesën, për dyshe ti për mirë për do kështë si sheqerë. Faleminderit edhe te. Uroj suksese, e pun të marë edhe një verë sa matë mirë, uroj që të knaqesh. Edhe për ty edhe për familjen gjithë qashë. Shumë faleminderit.